Majoranca ka marrë dhe votat e opozitës së re për miratimin e komisionit hetimor ndaj kreut të shtetit. Kjo është hera e parë që një president hartohet nga kuvendi, ku komisioni do të ketë 9 anëtar, 4 prej të cilëve do të jenë të opozitës së re. Ai do të ketë një mandat 3 mujor, ku do të verifikojë në sjelljen e presidentit. Objekti i punës do të jetë verifikimi i mënyrës së ushtrimit të kompetencave nga ana e presidentit të Republikës, lidhur me zhvillimin e zgjedhjeve dhe ndikimin që ka pasur zhdekërtimi i datës së votimeve të 30 qershorit. Kryeministri Rama në fjalën ku kërkoi mbështetje për nisjen e hetimit ka theksuar se PS-ja do të merrte më shumë vota nëse do të i kishte përball opozitën në zgjedhje. Rama, Estrat Hesap, 7-7-42, ne kemi marrë një përqindje më të lartë votash se sa kishte koalicioni fitues së qeverisë së Shqipërisë në vitin 2015 me vetëm 90.7%. Dekretin për anulimin e zgjedhjeve Rama e ka konsideruar se alto mortale të presidentit. Me zakonin Lirmeta duhej shkarkuar që ditën që u hodhi raketë antiamerikane nga tavë e Kuranit të Faros në Pogradec, drejt avioneve imagjinar të juntës ushtarake amerikano-shqiptare mbi pallatin presidencial në Tiranë. Por me ligj, ai mund të shkarkohet vetëm pasi komisioni hetimor parlamentar që votojmë sot të kryejë detyrimin kushtetues të hetimit të fakteve, të dëgjimit, të dëshmive për kaca dhe raportime përpara kuvendit, të përfundimit të hetimeve mbi shkeljen e rënë të kushtetutës. Sipas tij, PS-ja do të ishte më mirë nëse Meta nuk do të shkarkohej.